Se șefi e mult rog, e că sunt o șefi mult. Pak Pakt është premiera e radhës që do të ngjitet në skenën e teatrit eksperimental Kutim Spa i Vogli me regji të Ledian Gjecit. Një vepër bashkohore, një komedi e zezë që trajton një plak të shoqërisë shqiptare, largimin e rinisë. Shfaqja bën fjalë për dy djem shqiptar të shkolluar mirë, por të varfër e të mbytur në borxhe, të cilët i ka policia duke tentuar të largohen nga vendi në mënyrë ilegale. E vetmja shpresë e tyre për një jetë më të mirë shkatërrohet plotësisht. Por vjen dikush që i ofron një pakt se si të dalin nga burgu. Ndaj aty fillon dhe aventura e tyre. Unë ndihem një dëshmitar okular i situatës ku ndodhem, i dramës së madhe të ikes, i hemoragjisë kombëtare. Maksimumi që mund të bëj unë është ta shkruaj, ta vënë skenë edhe të bërtas me këtë lloj shqetësimi që kam. Duke shpresuar se ajo do ketë sa do pak ndikim së paku në ndërgjegjësimin e shoqërisë. E veçanta e kësaj premiere është fakti se aktorët do të luajnë një dramë të shkruar shqip. Që të formohemi, që të zhvillohemi ne si aktorë, që të zhvillohet breziria aktorëve me personalitetin e tyre, me specifikat e tyre, me të veçantën e tyre kombëtare, patjetër duhet që edhe ka koma më shumë si thua është dramaturgjia kombëtare të lëvrohet në teatr, sepse ka një impakt të jashtëzakonshëm për të zhvilluar aktorin, padyshim edhe rizorin, pra për të zhvilluar teatrin, do më thënë, në drejtimin e duhur. Kjo komedi është pallur fituese e fondit të krijimtarisë për të rinj në vitin 2021 dhe do të shfaqet për publiku nga data 26 shkurt në skenën e Art Turbinës.